Donjeta Berisha nga Podujeva është nëna që soli në jetë fëmijën e parë për vitin 2020 në Kosovë. Fëmija i parë është djalë dhe erdhi në jetë me lindje normale. Në qendrën klinike universitare të Kosovës në vitin 2019, u lindën 9.222 foshnja. Krahasuar me vitin 2018, në vitin 2019, u lindën 700 foshnja më pak. Ndërko, 6 persona, pjesa më e madhe fëmi, u lëndua në Kosovë nga hedhja e fishek zjarëve, gjatë festës së ndërimit të viteve. Agron Qitaku, përgjegjës i ndërimit në emergjencën e QKUK-s, tha se 4 prej tyre kishin lëndime në duar dhe në sy. Qytetarët e pritën vitin e ri me familjet e tyre, por kishte probleme me furnizimin me energji elektrike në zonat të ndryshme, gjë që bëri që një pjesë e mirë e tyre ta prisnin ndërimin e viteve në sheshin qendror të Prishtinës. Pavarësisht nga i ftohtit dimror, qytetarët pritën në sheshet Skënderbeu dhe Zahir Pajaziti ndriçimin e fishekzjarëve, ndërkohë që pritshmëritë e tyre për këtë vit të ri kanë të bëjnë me më shumë perspektivë për të rinë dhe formim të institucioneve. Një numër i madh i forcave të policisë qëndrua në sheshet e kryeqytetit të Kosovës për të ofruar siguri, sipas urdhrit operativ, fund viti 2019 dhe fillimi i 2020-s.